Lora Çtaku, mirënama, mirë se erdhe në java sonte me Ronin. Mirënama Ran, kënaqësi me qenë juve. Ke qenë ambasadore në venin më të fuqishëm në botë, e Kosovës, me ne që ka qenë derë edhe për ty. Dhe si rrjedhoi të kara me përfaqësu Kosovën në asambletë të kombeve të bashkuara, çfarë ndjenje është me qenë në një dhomë, në një sallë, ku është Ivica Dačići, ish zëdhënësi Miloševićit edhe pasardhësi politik i tij? As pak e këndshme, thëmë të drejtën. Dhe ato lloj ballafaqimesh, sigurisht që e ndjen barën e përgjegjësisë mbi supe dhe e din që dëgjohesh me kujdes jo vetëm nga audienca brenda, po audienca jonë kryesore është aty brenda në sallë. Edhe shpesh herë, bashkëbiseduesi jem, se ka qenë aty edhe Nikoliqi edhe Dačići, se me ndunë që duke mi ndru bashkëbiseduesit, po mundën me ma lëviz orientimin edhe disponimin, po jo, nuk është as pak e këndshme, thënë të drejtën ato seanca janë tërsisht panevojshme. Këshilli i Sigurimit ende operon me një rezolutë e cila është miratuar në vitin 1999, dhe kushdo që merr kohën me e lexu atë rezolutë, e sheh që ai teksti referohet një realiteti komplet inexistent, një bote paralele, një bote, një realiteti që nuk është më. Edhe do nëseni, duhet të shkojmë aty, të japim verzionin ton, të flasim ne vetë për vetën ton, ajo çfarë duhet bëjmë ne si Kosovë është që të insistojmë që këto seanca të mos mbahen fare. Nuk mendoj që e arritura ime ma e madhe ka qenë mbajtja e atyre fjalimeve aty. Mendoj që arritja ma e madhe ka qenë që bashkë me kolegët e mi në konsulatën e Kosovës në New York, me zonjen Sehat Çia, me kolegët e tjerë në misione diplomatike të akredituara në New York, kemi arritur që të reduktojmë numrin e seancave nga 4 në 2, kemi bërë uljen e nivelit të përfaqësimit, pra më herët kanë shkuar president, kryeministra, ministra, ne kemi bërë uljen e nivelit përfaqësimit për të dërguar mesazh. Kosova nuk është bërë atër krize, Këshilli i Sigurimit më bëhen më shumë seanca për Kosovën, se sa për Sirin, apo Jemenin, apo vatrat e vërteta të krizës në botë. Dhe ne du të insistojmë që ato seanca të mos më bëhen fare, ose s'pa ku ta ndrojnë formatin, tjenë të mbyllura. Nuk është nëjë sekret që unë nuk jam idhëtar i partisë prej cilës. Amo familjen e ke. Mirë po. Ka disa momente kur ke shkëlqy aty edhe s'kemi mujtë mësme e pranu. Biljoni kësha lutë regjin me e po gati një video të për një përbaljeve me Dačićin, ku në faktë menej që ajo ka bo shumë buj në komplet rjetet sociale në Kosovë, dhe me një farforme gjithë jemi një krenar, kur e kemi po që është një përfacim dinjitës, sepse ka pas edhe për atë e njerës që nga kam përfacu atje, por nuk kanë qenë në nivelin që fare ke qenë ti. Këta du të me pranu publikesht. Unë mendoj që ndoshta ka qenë ma interesant që e ka bo një grua e re, se unë nuk besoj që kam thonë diçka që nuk është thonë ma herët. Spa ku unë mendoj. Është mënyra që ke kërë karizma, edhe që të shka tjetër, që menoj që e ka... Po, falimin deri gjithë sësi. Regjia, mundim në alë shumë vitë edhe në të shojmë bashkë të kujtojmë këtë moment? It is unfortunate that 17 years after the war, we see no remorse, no regret, no apology. Za promociju kosovske nezavisnosti kada je rezolucija 1244 statusno neutralna. A ja bih zamolio sve druge zemlje da uvažavaju tu činjenicu i da uvažavaju legitimne interese Srbije. 1244 no longer fits the reality and we all know why it cannot be replaced for political reasons. Tvoj cilj bez dogovora sa Srbijom. Zahvaljujem. We can discuss about many things. But there's one thing we will never discuss about. That's our right to exist as a free nation under the sun.
our independence is irreversible. Është pjesa më tensionuese rënë se mund të më thonë gjatë këtyre seancave nuk janë ato prezentimet e para. Kur e ke, si themi, fjalimin e përgatitur edhe e lexon ndoshta pjesa më e ndihshme janë këto ballafaçimet që bëhen pas pas pjesës. Po shihet se nuk je të lexuar aty. Pas pjesës së parë. Është e çuditshme, sot është e pamundur me gënjy dikon, s'po unë besoj ashtu. Është e pamundur me gënjy dikon në ato nivele, në ato formate. Lufta e Kosovës, lufta në Kosovë nuk ka ndodhur në mesjet, ka ndodhur para dy dekadash. Në fakt është lufta ma e dokumentume, ma e filmume ndonjëherë. Edhe pa fije turpi, përfaqësuesit sërbin edhe e plasin një realitet, kështu që paralel që nuk ekziston, është për të befasur. Po nuk skuqën fare. E vërtet, po dhe që a duhet me pas parasysh me nëjë është që njerëzit që vinë aty nuk janë gjithë njëtit, edhe ata nuk e dinë si na që ata janë të rajtë, kështu që shumë e rëndësishme kjo që edhe pala e unë me e përserit, edhe me nëjë që kjo ka qenë diçka që na se këna pa më herët, është thonë një herë për shumë rëjë për fatësusit Kosovës, edhe është plonë që kështë ashtë dihet kjo, nuk me nëjë që dihet se politikant e qeverit e ndryshmet botës ndrojnë edhe ato nuk janë të informume për Kosovën sa na. Mirë po shumë letë të informua shran, edhe unë po kuptoj që ne vazhdime, edhe unë insistoj dhe e kam bërë gjdo herë, ne gjithmonë duhet të aflasim të vërtetën, e vërteta është në anën tonë. Mirë po, kujtoj që me njëherë pas luftës, ka pas një përpjekjet madhe në Kosovë, edhe nga establishmenti politik, po edhe nga prezenca e madhe ndërkombëtare në Kosovë, që mos të flitet shumë për luftën, të mos flitet shumë për të kaluarën. Nuk po them se është bërë presion që të harrohet, asesi se ajo nuk mund të harrohet, mirë po ka pas një, si të them, një përpjekje që të shkojmë tutje. Unë nuk jam kundër asaj që ne të ecim për para, për kundrazi. Mirë po ne nuk mund të ecim për para duke varrosur të vërtetën, nuk mund të ecim përpara duke mohuar atë çfarë ka ndodhur. Pajtimi në mes Kosovës e Serbisë nuk mund të arrihet asnjëherë. Ne nuk mund të pajtohemi për të ardhmen nëse nuk pajtohemi për të kaluarën, nëse nuk pajtohemi për atë çfarë ka ndodhur në Kosovë. Kështu që këtu edhe unë kam barën time të përgjegjësisë. Të gjithë ne kemi barën tonë të përgjegjësisë që ndoshta nuk kemi bërë atë sa duhet që të dokumentojmë mjaftueshëm luftën dhe krimet në Kosovë. Unë e kam pas betej, sa herë kam shkuar në Këshillin Sigurimin që të marrë dhëna të sakta, sepse ato fjalime aty hynë në një rekord, dokumentohen, arkivohen edhe në basë shumë vitesh, dikush mund të hyjë, ati përdorë si referencë dhe jam munduar që t'jeme sakt, mirë po, ne ende kemi probleme për të dokumentuar krimet që Serbia ka bërë në Kosovë. Fillim me sigurim për shkak të modestisë që nuk e bodi shkak të jashtëzakonshme, mirë po është një rast kur Daçiqi ka eskalu totalisht në OKB, edhe unë menoj që e me siguri ka eskalu për shkak se është bo nërvëz prej paracitjeve tua. A i ka pas disa momente shumë, po a i është i tilë. Në një moment, në bëjë mend, ka pas në tjerë një kopje të certifikatës time të lindjes, dhe me atë rast, a i, jo vetëm që ka bo një gjest totalisht të papranueshëm në forumet të tila, a i ka thyrë edhe vetë ligjet e shtetit sërbë. Në ka ardhë, shpesher shumë gjëra dhe nuk dëgjohen, sepse është mikrofoni. Ama në fakt është një që kemi marrë në Twitterin tonë, është video që ka qarkullu, mirë po është mirë me kujtu edhe nështë ta mundshme me na komentu që shukon saktësisht. Regjia nëse është e mundshme?
Ky rast është për folë këgja shumë në Kosovë. Po, më kujtohet sakt se ka ndodhë kjo, ta është që e po është më kujtu. Dikun gjatë prezentimit tim, unë i kam thënë Zotit Dačić që Serbia ka qasje neokolonialiste kashi Kosovës, ajo nuk ja donë as njerës, nuk në donë neve, thjesht donë resurse tona, edhe nuk e di ajo zemru te i mojës edhe pas përfundimit të seancës, unë për diçka komplet tjetër, isha ullur afër përfaqësuesit Britanisë së Madhe edhe ati Amerikanë, edhe ajmë tha ti e tunajt me kolonialistët më të mdhej, qërë me konë, edhe ka shojte, ka doli këtu, eskaloj, e hupi kontrolën komplet. Po, në sërbisht. Ti e kuptan sërbishtën? Po, e kuptaj sërbishtën, po nuk e kam këtë kokën gjatë asaj periudhe. Dikush tjetër një gazetuar më duket e ka incizu, e ka filmu. Dëgjë, unë nuk jam modeste, rënë. Mirë po, unë po ashtu e di që ndonë se më vjen mirë, më vjen shumë mirë kër njerës më japin lavdata, më komplimentojnë. Me gjithat, fjalimet tona në këshillë sigurimit nuk e ndryshojnë kursin e historisë, as nuk e bëjnë Kosovën më të mirë. Thënë drejtën, do të kishte qenë sukses, si kur pas një prezentimi tem, ambasadori i Rusisë, kishme thonë, a, bravo, faleminderit, tash, përshojnë që... Ajo, s'ka shanta me ndodhë përveç në një bot ideale, nështë ta? Andaj, po them, kjo është mirë, vjen mirë që janë vlerësuar, mirë po, nuk mendoj që aja ka qenë pjesa maj rëndësishme e punës që kam bërë. Do shta ka qenë mirë në kuptimin që ka mund të japë vetëbesim më shumë njerëzve këtu që të flasin pikrisht, për neve është shumë rëndësishme me u thonë, sidomos kur Serbia ose përfaqësuesit e Serbisë mohojnë realitetin në Kosovë ose mohojnë edhe të kaluamën që ka ndodhë në Kosovë dhe paraqesin si viktim Serbinë. Për neve është shumë rëndësi me pa që përfaqësuesit tonë jënë të i thonë se mënyra që ke thonë është shumë rëndësi aty. Në shta dikush ka mujtë vishë me ledzu një paragraf të njëjtë, po është vendosja e presjeve pas të cilës fjallë për mi vënu thekës është shumë rëndësi, se nuk... Po, ndështa fjallët kur dojlim prej zamrës janë matë fëqeshme se sa ato kur ledzohen në... Ama ka pasë dhe raste, për shumë gjatë punës tonë dhe si ambasadore, ka qenë një rast me njojën e Gjamajkës. Nuk e dija usë qaru bashmi dhe bashka pasë qef. Do me thonë, prezidenti tha që në atë kohë kështë e shkru në Twitter që është një lajmë i mrekullu shumë, sa po njoftova nga ambasadori Avlora Qtaku, si Gjamajka ka një Republikën e Kosovës, si sovranë dhe të pavarur, e di se kjo është një rezultat i punës së madhe dhe i lobimeve për vite me radhë, përfshirë edhe Elliot Engelin. Punë e mirë, faleminderit miqtë të dashur nga Kingstoni. Të nesërmën, Kamina Smith, ministre e jashtë me Gjamajkës, e më hënë këtë gjo. Qfar ka pas ndodhë në këtë rast? Unë nuk mund flasë tërsisht në qdo detaj, për atë qëfar ka ndodhë, sepse janë të përfshirë edhe miqë, edhe janë të përfshirë edhe alat të Kosovës, mirë po, unë nuk jam e pa përvoj në diplomaci, dhe unë e di sakt kur dikur të thotë ju kemi njohur urime, edhe mënyra si është thënë, edhe ku i është thënë, e kështu me rrasë, se nuk më është thënë vetë mua, u është thënë edhe disa miqve tanë. Dhe më thënë krejt që ka mungu ka të qenë nota verbale? Po, plotë shtete nuk njohin me notë verbale, ato e bëjnë vetëm me komunikem verbal, ka shtete që vetëm vendosin mardhën një diplomatike, nuk bëjnë njohin. Dhe më thënë, nuk ka qenë ajo esenca e problemit. Qëfar ka ndodhër aty është, ju do të kuptane që Kosova përveç se që ka miq edhe aleatë, ka edhe shumë oponent, ka edhe shumë shtete, nuk po flasë vetëm për Serbinë, se ajo nënkuptohet, po ka edhe plot shtete tjera të fuqishme, të cilat lobojnë anëkën botës për ta minuar subjektivitetin ndërkomtar. A është ndë një nga këto vene e BE-s? Në këtë rast jo, në rastin e Gjamajkës nuk është vend antar i BE-s, po është një vend tjetër shumë i fuqishëm që ka ndërhyrë në nivellet më të larta. Kjo është si një nga ato rastet kur
janë për folje, folje, njohjet që njohjet, tërheqje e kështu me radhë. Pra, është një situatë e tillë, por jo që ka, do më thonë, ka qenë një proces, edhe ka pas, njohja nuk na është komunikuar vetëm neve, vetëm mua, u është komunikuar edhe me gjve dhe aleatve tonë, por pas taj gjërat kanë ndryshuar. Të më thonë, ka qenë një ndërhyrje e jashtme që kanë ndryshuar? Po, ka qenë një ndërhyrje e vrashtë. Edhe një gjë duhet pas parasysh, se shumë gjëra nuk mund t'i them shumë hapur, se diplomacia kërkon një shkallë diskrecioni, edhe jo pse nuk po du t'i them, po s'po du t'prish punë, se ne ende jemi në proces të konsolidimit të... Prap mendoj me pas njojën e Gjamajkës. Prap mendoj me pas njojën, mirë po, është rëndësishme të kuptojmë që ka një dalim substancial mes aleatëve dhe oponentëve tonë. Aleatët tonë shkojnë me mirë besim, lobojnë, kërkojnë njohjen e Kosovës, mirë po nuk kushtzojnë, nuk shantazhojnë, nuk kërcnojnë. Në ndërkohë që mënyra se si operojnë kundërshtarët tanë, është komplet tjetër. Ata kërcnojnë, shantazhojnë, janë dy bota komplet të ndryshme në balafaqe. Në këtë rast, do më thonë, ka pas diçka qështu? Po, paka shumë. Se fatë ndëryrje vrasht. Kur erdhë qeveria Kurti ne, po më interesan, që ka qenë komunikimi, a ke pas komunikim me Ministrin e Jashtëm? Po, kam pas, po. A ka qenë komunikim korekt? Ka qenë, në atë ko ka qenë Ministrin e Jashtëm, zote Glauk Konjufca, dhe unë kam pasur komunikim shumë normal me të. E vetë mja gjë me të cilën jam, po thamë prek pak, është që kërkesa për shkarkimin tem është bërë në Facebook pa komunikuar drejt për drejt me mua, ndonë se unë ua kam bërë të qartë edhe atëherë që unë jam me gatshme të largohem në gjdo moment. E vetë mja gjë për cilën kam insistuar është që para se të vendoset për largimin tim, të dërgohet për agreman emri për ambasadorin, i cili, apo ambasadoren, që do vje pas me jemi, po jo komunikimin e kam pasur komplet normal. Unë gjërat nuk isho bardheze, gjërat nuk janë bardheze, janë me shumë gjyra edhe ndonë se vim prej taboreve tërsisht të ndryshme dhe unë me zotin Konjufca mund të mos pajtohem për 100 çështje, ka pika e posaçërisht në atë të politikës jashme, rreth së cilave ne duhet të kërkojmë konsenzus. Kjo është e para e dyta, është mëse e natyrshme, në fakt do të ishte e panatyrshme, që të emruarit politik nga një qeveri tjetër të vazhdojnë të mbesin në detyr, kur bëhë ndryshime të qeverive në... A ishte e mundshme për ty, për shambull, nëse vinte për një vizit Kryeministri Kurti, a kishë mu kriju një situate pak këndshme mes juve në një takim të mundshëm? A përshëndete një nësët, kur takoni me Kurti? Po, pa, asë një problem. Nuk është që e kam taku, që t'jem shumë e sinqert, për jo nuk kam, si nuk përshëndetëm, absolutisht, pa tjetër përshëndetëm. Ne... është polarizu ekstremisht skena, jo vetëm politike, po skena publike në Kosovë. Është diskursi, është shumë i tensionum, shumë toksik. Ne duhet ta kuptojmë që në politikë jemi oponent, po nuk jemi armiq. Unë edhe kur jam këtyr në Kosovë pas përfundimit të mandatit në Shkurt, unë kam qene gatshme dhe atëherë dhe i kam ofruar edhe ministrës Gërvala që unë jam e gatshme të vi, të ju ndihmoj, të këshilohemi, sepse janë disa gjëra të cilat i te kalojnë, si të themi, politika ditore, nuk po munduam... A e kanë kërku prej te këtë punë? Jo, a është këshilu dikush? Unë e kam ofru, si të themë,
E, po e ofroj edhe sot. Dhe i sot s'ka ndodh? Jo, nuk ka ndodh. Halak... Nuk është fundi i botës. Jo. Nuk është fundi i botës, se do shta kanë të tjetë me cilë. Duhet një vazhdimësi institucionale me pas ambasada atje, apo jo? Duhet informacionet me u përcjell. Unë... Të më thonë qysh e ke lonë ambasadën edhe pse nuk... Po, është bërë mirë që para se me një herë, dhe më thonë, kur është bërë, kur jam këtyru në Kosovë, është dërguar një ingarkuar me punë i përkoshëm, ambasadori Valdet Sadiko. Kjo ka qenë para se të themelohet qeveria e re në Kosovë. Edhe zotit Valdet Sadiku, unë ja kam dorzuar komplet si tem raportet, kontaktet. Por me sigurisht keni pas edhe numrin e telefonit. A mas keni pas kohë me diskutu për detajet, për informacionit që ti ke gjeneru me vite, apo jo? Do më thonë, këta është dashtë, a ka në i kanal tjetër për shumë dje këty, se është një për vendeve më transishme, po, se në është për një vend tjetër. Fatkecisht, Ron, edhe unë e kuptoj pëse ndodhë kja në Kosovë, edhe jo vetëm Kosovë që t'jemi sinqertë. Ka në politikë, ka një dostë madhe të mosbesimit, lojaliteti, dhe më thonë, konceptohet në mënyra shumë çuditshme në Kosovë. Për mua, kompetenca është shkolla më e lartë e lojalitetit. Nëse një njëri është kompetent, din ta kry punën e vetë, mu s'ka nevoj me marrë, me ma pusë dorën kërkush, vetë me kry punën e vetë. Edhe unë, këtë kompetencë timen, atë qëfar kam mësuar, po edhe ku kam gabuar, se është mirë që të tjerët mos t'i bëjnë gabimet që i kam bërën, që t'i transmitoj tek pasardhësit e mi, dhe unë jam qëso dhe gatshme që kushdo që t'jetë ambasadori ardhshëm i Kosovës në SBA, të ullëm, të diskutoj, edhe telefoni em do t'jetë gjithmoni hapur. Relacioni jonë me SBA është shumë ma e rëndësishëm se sa këto përplasjet e vogla. Që i kena në aktu. Shumë, edhe janë, nuk e din, do shta shkputja e gjatë, 7 vjeqare, nga kjo jeta e vrasht politike në Kosovë, më ka bomi po gjonat pak. Po të kërë shumë e relaxume, se sa hera tjera kur unë të kom panë për studio televizive. Ndo është ta sepse... Para shumë vjetëve, ndo është ta se jëmë rritë pak. Nuk e di, gjërat isha shumë andryshe. Unë, si që thash, mund të kemë ospajtime, edhe është mirë, shqyqyrë që nuk mendoj mjejtë, se kishme qenë probleme me ndu të gjithë njejtë në Kosovë, mirë po, unë Kosovën e du ma shumë se po dëkën, edhe nëse është në shërbim të vendit tim, unë nuk bëj pytje, jam e gatshme të... Okej, deklarat e fort, Kosovën e du ma shumë se po dëkën. Jo, po du me thonë, është e nënkuptushme kjo, do duaj të shte a. Kështë që nuk e kam asë një problem me këto tash e ca ko, nuk ka qenë bashkështu, se unë e mbaj me një ko, kur kam qenë Ministre Integrimeve Evropiane, kryetari i Komisionit Parlamentar për Integrime Evropiane nga opozita atëherë, ka qenë zoti Lutfi Haziri. Edhe unë e mbaj mend, në shumicën e, për të mos të në gjitha, po në shumicën e vizitave jashtë vendit, unë në kratë djathë të këmë pas zotin Lutfi Haziri, sepse për agentën evropiane, mësa e udhërëfysi për liberalizimin e vizave, tjera, ne kemi qenë një. Po pas taj se që ka ndodhe, nuk e di, jo vetëm Kosovë, se kylloj polarizimi është shpërnda, vrullëshëm. Ka qenë edhe në SBA. Jo, edhe në SBA, edhe në Evropë, edhe nëse për cilë pejsoajin politik në edhe brenda vendeve të bashkimit evropian, kemi po rritjet ekstremeve, rritjet këto polet ekstreme kanë marë ma shumë havë. Mirë, po unë e mbaj me një ko, për shambull, kur një se kemi pas problem pozit, mu ullet dhe me umar vesh për qështje të rëndësish me bashkë. Për shambull, mësoja, si që thash, ligjet që kanë pasur të bëjnë me bikqyrjen e pavarësis. Cilat vite po flasim? Po flasë do shta me njëherë në basë pavarësis. Do shta ka qenë fryma, nuk e di. Sepse prej hyrjes dhe vendosis, ku e ka bo përpjekje dhe ka rrit me sukses, mi para qitë krejt në një në anë dhe vetën si alternativ, po më duke që aty ka fillu
që mandej edhe LDK-ja dhe partit e tjera me mundu me kriju identitetet qarta daluse prej njona tjetras. Është shumë natyrshme që partit politike të synojnë të ndërtojnë identitetet qarta, se që t'jemi të qartë në Kosovë, nuk kemi pasur partit politike, kemi pasur lëvizjet, gjitha partit politike në Kosovë kanë qenë produkt i të njëjtit brom, më thonë lëvizjes kombëtare për liri dhe pavarësi, në ndërkohë që orientimet qarta ideologjike, referencat qarta identitare për te atyre historike nuk ka pas. Edhe është normale që ne tash synojmë të profilizohemi e tjera tjera. Mirë po kjo nuk nënkupton që ne kompromisin dhe marveshjen ta bëjmë fjallë të ndyrë. Sot në Kosovë, kur flitet për kompromis, kur flitet për marveshje, asociacioni i parë që të vjen mend është diçka e ndytë. Tradhtare. Diçka tradhtare. E po në politikë, në mesnesh, kur ulemi dhe bisedojmë, kompromisi është i domosdoshëm edhe nëse unë kam të drejt 100%, sepse për me mbrin atë pikën aty, unë ty du të marrë me veti, du të me shku bashkë. Tu që, duhet pak të shtensionohemi, duhet ma të relaksuar t'jini. Jo, para disa vjetë, dhe unë s'kësha menu që kom ullë me ty pa u përla me bo mua betë. S'kësha, se kësha imaginu, në fakt. Po, ndoshta... Se ukon edhe hala ma... Ma keqë, unë mene që tash është ma mirë situata. Po thua, ndoshta mu... Po, tash që atë dëgjoj e thash pjesën e parë, të më thonë, dëgjoj shumë budalakina. Në të kalumë në ka pas shumë armitësi, mene që u konë shumë ma, përshamu të raftarë që tash t'i unë mëti, se këm një këtë termë, për para u përdorë vazhdimisht. Vala dhe tash përdorët, po... Tash edhe nështë adhe i ka hupë rëndësia që ka pas dikur. Nuk e di, po për shembull unë nuk besoj që ka tradhtar në Kosovë. Na mundemi me mendu ndryshe, po nuk ka tradhtar në Kosovë. Është edhe pa mundur me qenë tradhtar, nëse do në me qenë. Nuk e di, unë nuk mendoj që ka tradhtar në Kosovë. Para se mu këthy të Kosovë, apo duve që edhe pak të politika e jashtme. E the një sen me rëndësi, the unë dhe Klau konjukta me sigurisë pajtojmë shumë pika edhe të politikës tjashtë me fjalla. Pra, po më interesan me ditë, ka ndodhë njoja Izraelit për Kosovën. E di qëndrimin tënë shumë pro Izraelit e falenderimin e krejtë. Besoj që the kemi se është një shtetë me rëndësi gjë strategjike në rajonin ku është. Po, qëfar qëndrimi kiti për Palestinën? Unë mendoj që pika e pare punës, Kosova asë nuk është pjesë e problemet, asë nuk është pjesë e zgjidhjes, krizës, shumë gjatë, e shumë komplekse, e shumë dimenzionale në lindjen e mesme. Kosova nuk është asë pjesë e problemet, asë përcaktuse, asë pjesë zgjidhjes statusit të qytetit të Jerusalimit. Dëmë thëmë, këta du të kemi shumë të qarë. Ne nuk kemi rral aty. Dhe këtu pajtona shumë. Edhe dyta, qëndrimi em është që edhe palestinezët, si kurse ne, si kurse izraelitët, si kurse se cili tjetër, kanë të drejtë që të kenë shtetin e tyra. Pra e për dy shtete? Për dy shtete, po. Edhe këto, ne jemi në një linjë me aleatët tanë, kryesor, perëndimor. Kosova, unë do doja që Kosova tjetë në gjendje të prodhoj edhe të projektoj politika kështu në nivel global, po është rëndësishme që në disa pika që janë të ndjeshme, të kemi koordinim me aleatët tonë ndërkombëtare. Kur po flasë për aleatët, kam parasysh, parasë gjithash shtetet e bashkuarat Amerikës. Rita, që s'kemi më pajtu heç, po në fakt po pajtu heç 100%. Jo, 100%, keq, hajde për lomë. Jo, është... Do më thonë nuk prita që ti thu që edhe palestinezë, do më thonë kanë donë me pasë të drejtë, me pasë shtetin ty, se të kom pa shumë si... Se diti që është pak si shumë pro-Izrael, po qatë shumë sa që pak thësha që ka diferenca mes një zionisti edhe vlorës? Jo, diferenca është shumë e madhe. Po, unë e konsideroj që Izraelitët
kanë të drejtë në shtetin e tyre, sepse është, unë kam qenë atje, Rone, dhe konfliktin, pa dosh me bukë debat për lindjen e mesme, po konfliktin në lindjen e mesme që është shumë ai thellë se sa vetë konfliktin mes Izraelit dhe Palestinës, nuk e kam për cilë për mes Twitterit edhe Facebookut. Si unë për shumë. Kështu që nuk i kam mendimet si përfaqësore për këtë çështje. Po, çfarë mendoj unë, fare pak ka rëndësi, e rëndësishme është qëndrimi i institucioneve të Republikës Kosovës dhe qëndrimi i institucioneve të Republikës Kosovës në mënyrë konsistente. Qështu ka duk? Ka qenë në linjë, mund ka pengu atëherë që kishte kështu pikpytje, dilema, a duhet të hapi misionin tonë në Jerusalem apo jo, edhe nëse kemi pas shqecime ato, asese nuk është dashur të bënë në mënyrën se si i kemi bërë ne, e thashe dhe maherët, diplomacia kërkon diskrecion, ministria jo në jashtë në është dashur që për mes kanaleve diplomatike ti adresoj problemet, dilemat, pikpytje që i ka, po asese rjetet sociale të shëndruan në mjetë komunikime me aleatët tanë. Ne në rjetët sociale komunikojmë me fansat, si me thonë, po jo me aleatët, komunikohet në kanale tjetër. Po kthehemi tash pak te Kosova, po të shoh që e ki një farë freskie dhe një farë distance gjatë që e ke pas prej këtu, po më intereson qysh po e shet ti tash jetën tonë publike, politike? Ka po doket që ka ndryshu dhe që ka stagnu dhe që është ma keq ose ma mirë? Ronu ne isha pa cinizëm 22 vjetë se tash më kërës sa e mbo 22, a? Po. 22, unë isha pa cinizëm 22 vitet e fundit në Kosovë. Unë e mboj me në Kosovën edhe në vitet e 90-a, edhe 95, edhe kur ka fillu lufta, e mbaj mend qartë me njëherë pas luftës, unë e shoh pa cinizëm. Kosova ka ndryshu shumë. Kosova ka ndryshu shumë, edhe Kosova ka ndryshu shumë për të mirë. Sigurisht që ka pa funësisht gjërat, cilat tash unë them, kemi mundur t'i bëjmë më mirë, ose kemi mundur t'i bëjmë ndryshe, mirë po Kosova ka ecur shumë për para. Edhe nuk po flasë këtu vetëm për infrastrukturë, se ne tër debatin rreth dekadave të fundit e reduktojmë në rrugë, në shkolla, në paga, edhe ato janë të arritura edhe janë të rëndësishme. Mirë po, Kosova ka jetë shumë përpara, dhe nëse marim dhe krasojmë e rajonin, ne kemi një shoqëri civile shumë më dinamike, shumë më aktive, se sa gjitha vendet për rreth. Kemi një mediat lira edhe pluraliste, kjo është e pa... Po nuk është rasti kjo në shumicën e vendeve për rrath. E kam përshtypjen që është pak edhe përshka këtë pranist fort ndërkomtare, këtu për dalim për vendeve tjera. Po nuk është... Se këtu përshamull, unë e majnë merë Peter Faith, ka pas mundësi me zhbë ligjet e Kosovës. Po nuk andodh asni herë që me ndodh. Po fakti që aji ka qenë aty dhe ka pas atë mundësi, me nëjë që ju ka bëjuve më kujdes. Po ajo nuk është ajo ka qenë... Dubrav, për shamë. Edhe, qka është diçka me rëndësi, është, unë e kom pa që i ke kushtet në burgje, Kosova i ka shumë atë mira se krejt venet e rajonit. Ase dhe rajon i e konë në burgë? Jo, veç, kom dëgju edhe kom pa story e kështu në përmedja. Jo, në rajon së m'kara, se m'kara veç për gjipa të Uleksit edhe kërë kom gju rektorin me në gjyqë. Edi. Edhe njerë m'kam thirë policia për një status për kryeministrin atëherë. Ashtë në faqë. Po e muajnë me. Kere agu. Problematik. Kur kom qenë burg e kom pa që është diçka shumë e pamundshme me ullë standardin e burgut, ajo kështë ndodhë, ajo standard, për shkak që është administru nga unë miku një kohë. Është shumë fështirë në burgosë, urve mjau hek për shambull një rutinë caktume, me thonë prej tashetutje, mos sështë që kjo, mbyllje, sështë që kjo. Edhe kom përshtypjen që kishë është një a Kosovare, përshka këtë disa shtyllave që jënë administru prej ndërkomtarve për një kohë, jënë kryu dhe standarde që s'kena mujtë me ju. Nuk është krejt merite, jona, kështu... Sa dhe që unë në atë kohë, më konë shumë kundër pranisë ndërkomtare. E di dhe shta me thonë, po e...
Jo, ajo nuk diskutohet që prania ndërkombëtare në Kosovë ka qenë katalizator, shumë gjëra kanë ecur më shpejt, janë bërë më mirë. Nuk e kontestoj ato, mirë po, pra po them, unë e shoh pasinizëm edhe shumë gjëra kanë ecur për para dhe janë bërë shumë mirë. Çka do të Ne kemi ecë shumë mirë në shtetë ndërtim, dhe më thonë, Kosova është ndërtu si shtetë. Unë kur jam emru ministre, mu më rdo një copletër, edhe aqë kom pasën. Asë nuk ka pas infrastrukturë ligjore, asë nuk ka pas infrastrukturë fizike, asë nuk ka pas staff, asë nuk ka pas legjë, është dashur të bëhet, të ndërtojt, çdo gjë nga fillimi. Pra ne kemi ecur mirë në shtetë ndërtim. Qëfar do doja të shija unë më shumë Kosovë, është një koezion social pak më të madh. Me ndërtu shoqëri është më problem se me ndërtu shtetë, se ndërtimi i shtetit është çështje akti. E pompengon që të ne ka ende është mirë këtë debatë, dhe unë jam kundër këtyre absolutizmave edhe temave të pakontestueshme, është mirë të flitet për çdo gjë. Mirë po po ashtu për një shoqëri është e rëndësishme të ketë disa pika referente. Rreth së cilave ne qëndrojmë bashkë. Dhe kur po flas për këto pika referente, nuk po flas vetëm për të kaluarën, apo edhe për të ardhmen, ku dojmë e pa Kosovën, ku e imaginojmë ne vetën pas 5 viteve, 10 viteve, 20, 30, ku e shojmë vetën. Nuk është problem që e kemi vetëm ne në Kosovë, si them, kjo frima na ka kap neve në një kohë kur nuk kemi konsolidu të aman edhe ndoshta ne po e përjetojmë pak ma rëndë, sepse... Me gjithat na pomojmë zgjedhje demokratike si pak venet të ashtikovet fundit. E vërtit. Në falë edhe në shëbakat, kur fitoj Bajdeni, do me thonë, ka pas, qëta shish denuaj ai tipi me brina, që u pat bo simbol, që ka pas hi në kongres, a ish denu me 38 muj nëse s'ka pëj, ose që shtu diçka, ose 40 diçka muj, për i bike 3 vjetë e diçka. Po du me thonë që po, kemi bo progres. Edhe zgjedhjet, se unë zgjedhjet në Kosovë nuk isha vetëm në kontekst të teknikalitetit, po ka organizim të mire. Jo, është edhe fryma ma ndryshe se krejt venet të Balkan. Po, edhe mënyra si votojmë, fletë shumë, edhe mënyra se si ne votojmë, fletë për një shkallë të nalt të emancipimit të elektoratit në Kosovë. Edhe kur ka fitu Albin Kurti dhe Lëvizja Vetëvendosje në muajin shkurt, edhe ajo ka qenë akt i që ka demonstru shkallë të emancipimit. Kadri Veseli, nëse s'ka bëj, ka qeni pari që ka pranu dhe ka uru mrena natës. Po. Nuk ndodhë kjo në vendet e rajonit. Jo, së ndodhë. Edhe, në fakt, ka kriju standart, në fakt. Se tash kjo pëndodhë, po hera parë është e fështirë. Në fakt, Partia Demokratike e Kosovës i ka pranu rezultatet edhe me njëherë mas luftës, kur kemi hupë, kur ka qenë, si me thonë, pritja që kam i fitu masive. Për kështu që, po edhe parti tjera i kam pranu. E kom një pytje, a ka bo keqna i qka për dëkëja? A tash, unë e sot thash... A ma diqka që është me rancish? Sot thash që ka pas... Pa tjetër që ka po asgabime. A mi mjavnu emnin, me thonë, që kjo është keqë? Tash, unë e kam pak problem të flasë për këtë qështje, sepse kam po as një shkputje 7 vjeqare. Pikrisht e ke po as mundësin me analizum diskonës. Po, mirë po tash, nuk do doja që dikush ta kryoj përshtypjen që ardhë kjo prej Amerikës edhe po nga kalzoneve ku kemi bo gabime edhe po vjen kjo është... Në Amerikë e konë me detyra dhe si shumë pajtu umë i ke kry shumë i në detyra, ke kontribu më kështë që ke nejtë. Unë mendoj që Partia Demokratike e Kosovës është dashur të bëj më shumë në fuqizimin e njerëzve kompetentë. Edhe, kjo nuk është vetëm problemi partisë demokratike të Kosovës, se kemi gjitha ndej. Mirë po, fola dhe maherët për kompetencën dhe lojalitetin. Do më thonë, nuk na duen jes lojal, është dashur të bëjmë më shumë, do shta, në promovimin e kuadrove më kompetente. Edhe unë e kuptoj meritokracinë, për shambull, se kur je, flasim hapur, kur je në subjekte politike, vjen dikush, thotë, po, në kam punu,
të nkohën, pse unë mësme konë ministra, ambasadora, drejtora, ku puta dion. Mirë po, unë mendoj që kjo është një pik ku kemi qalu, po shprejna but. Për shambull, në Kosovë, 75% e popullsisë janë nër 35 vjetë. Tikun pak ma shumë se 50% janë nër 25 vjetë. Papunësia të tritë, si pas regjistrimeve zyrtare, është gjdo i dyti i papunë, pra. Në anën tjetër, PISA thotë që nxënësa tonë, 76%, nuk din me lexu. Po ata e lexojnë ato tekstin, kështu i thojnë shkronjat, po së kuptojnë që ka janë të lexu. Qka e ka pengu Rambujen, Arsim Bajramin, ministra që në kontë PDK-s për një kohë shumë gjatë, me bo këtë punë? Se une e di narrativën e PDK-s, ne këna bo pavarësine, këna bo infrastrukturën, se u konkret e shkatrume, ok, në regullë, po pse mos me mësu me ledzu? Qka e ka pengu ministrat e PDK-s, ose thjesht faktin që PDK-ja ka qenë qeveri, është përgjecë edhe nëse se ka pas ministrin e vetë, pse shëndetësia jonë është në këtë pikë qëfar është? To e në dy digasteri që nuk ka pas nevoj me konë ka qkeq, apo jo? Edhe këto dy dikastire, edhe unë pajtojmë plotësirë që nuk kemi bërë atë sa duhet, jo vetëm atë sa duhet, për është bërë pak në ngritjen e cilësis së arsimit në Kosovë, e një tavlenë edhe në sektorin e shëndetsis. Me gjithat, pra, po themë, unë e isha pa cinizëm, se na shkolla s'kemi pas, dhe më thunë, s'ke pas shkollë. Po, veç tash ka ndohë që ka shkollë e s'ka nxënësa. Edhe, po, atëherë nuk ka qenë këtë problem. Se s'është bo me planifikim. Edhe, është do ashtë të ndërtuon shkolla, është do ashtë të ndërtuot infrastruktura ligjore, është do ashtë të rritën pagat, sepse pagat në sektorin e arsimit kanë qenë të mjerueshme. Unë nuk po them që jam e kënaqur, për kundra zi, ljarë ka saj, është do ashtë të bëtë shumë a shumë. Mirë po, në të njëtë në ku, unë nuk mund t'ja bëj me gjesht as arsimit, as zotit Arsim Bajrami, as zotit Enver Hoxhaj, as zotit Rambuja, sepse dhe ata është dashur të operojnë me qëfar kam pas për rrët. Qësh reformohet për DK-ja nëse ju të rritë, për shambull, nuk i adresani qëto? Se unë e shë, për shambull, Korbini ka hup në telaburistët, ka ardhë tjetra, edhe me njëherë e ka hedhë por gjithë shka me të sëdëna jo marë, edhe partia laboriste vazhdojnë me qenë e fort në Britanitë madhe. Andë me tonë, së zhduk. Edhe nuk menej që zhdukët një parti nëse generata e re vjenë edhe thotë që tojnë konkret gabim. Zoran Zaevi, në fakt, ka pas kërku falje para se me fitu zjedit për erëpart, ndaj shqiptarve, për bëmat e partis ti, ndaj shqiptarve në të kalumen. Pra, nuk është që, adin, duhet mi kursy pa tjetër generatat e vjetra prej kritikës, generatat e vjetra nuk e kom fjallin vishë për mosh, po edhe kështu si në nekjaturën e vjetër të partijës. Edhe kjo nuk do të thotë që ne... Qush reformohet për dhe këja? Edhe kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi pasur debate të hapura brenda. Mirë po, nuk besoj që mënyra më e mirë për të reformuar është për mes shohët kështu mediatik. Ju duhet të shihni se qëfar do të bëj PDK-ja në ditët dhe në javët në vazhdim. Se unë përkuptoj që pani... Ama na që ka përshojmë është një narrativ u që këja PDK-t ka njerë si me konë viti 2004. Jo, jo. Jo, nëse për dëgjojmë Memlin, për shamull, të folë për vlerat e luftës, ADN-ën e PDK-s e tjere tjere, dhe që shkjo një narrativ... Po dhe ato du ta... Ta përmendim se një... Jo veç ata, bre? Ata e dim për PDK-në. Reformimi nuk është tjetërsim. Reformimi nuk është tjetërsim. Jo, nuk është tjetërsim. Në rëshim komplet e formës. Jo tjetërsim. Jo tjetërsim. Spaku jo në mënyrën se si e shohim ne, brenda PDK-s. Dhe e dyta, përjashtime në këtë formën e vrasht, që është pekërkan në kështu diskursi publik për momentin në Kosovë, unë nuk mendoj që është shumë i shëndosh. Nuk kemi nevoj asë me linqu njerës, nuk kemi nevoj asë me, si me thonë, me kriju senzacione. Është rëndësishme që të ofrojmë alternativë. Edhe është mirë të na jepni pak kohë, se ne jemi leadership i ri, Memli është zgjedhë kryetar në Qershor, korek, se për nga traj, edhe me njëherë kemi hyrë në garë zgjedhore,
zgjedhjet lokale, tash na jepni pak ku, nuk ka qenë lehtë për Partinë Demokratike të Kosovës të hyjë në këtë proces, sepse neve si PDK zgjedhjet e brendshme na janë imponuar dhunshëm për shkak të zhvillimeve me gjykatën speciale dhe nuk ka qenë një situatë komode. As për ne që jemi... Ma nuk kemi pas rrjedhjet votav për dalin për rrjedhjet të nësjus për shkak. Nuk kemi pas, nuk kemi pas. Unë mendoj që arsyeja kryesore pse ne kemi dalë mirë në këto zgjedhje, është se u kemi ofruar qytetarve kandidat kompetent. Pra po këthejmë të kompetenca. Kandidat kompetent. Bedri Hamza, Agemaliu, Shaqir Totaj, Muslihin Hak. Për Bedri unë pajtona. Kështu që unë mendoj që është vlerësuar kompetenca e kandidatëve që kemi ofruar. Një pyetje pak personale. Tani duhet të kthej, duhet të kthehemi brenda sërish, brenda strukturave të PDK-s, sepse edhe PDK-ja duhet ta riimagjinoj vetveten tërësisht. Kërkesat e qytetarëve të Kosovës në vitin 2021 nuk janë të njëjta me kërkesat që kanë pasur në vitin 2008, 2014, edhe mirë që si kanë, shqyqyr që si kanë. Kemi jetës për para. Êshtë mirë, është shumë mirë, pra ne duhet tërsisht të reimaginojmë vetveten si subjekt politik dhe të ndërtojmë një alternativë, një ofert alternative. Unë do të doja që qeverisë Republikës Kosovës të jemi në gjendje t'i ofrojmë jo vetëm kritika, se ato do t'i bëjmë gjithsesi, por edhe alternativë, alternativën tonë. Një pytje për me kuptu pak ma mirë ku ndodhët Vlora në rrymat e ideve politike. A, nështë ta ma letë me ilustru edhe për publikum, për dhe për mu është, cili është një liber që ti menon që ka ndiku në formimin tënë ideo politik? Një liber, një esej mundët me qenë, një ligjeratë, shumë ka. Nuk e di se ndoshta në fazat të ndryshme të jetës, jam inspiru nga dhe jam frymzu nga autor të ndryshme, nga... Për shambull, unë e kam manifestin e Partisë Komuniste. Tash nuk po thëmë që pajtona me ta që tash 100%, po ka ndiku shumë në mënyrën që jam formu në mandej e tutje. Unë e kam lexu manifestin. Nuk... Do shta më ka bo përshtypje dhe mu, po nuk më ka frymzu. Okej, do me thonë si janë në të njëjtën rrymë ideologjike. A vështë që su bajtu. Po mu një, do shta unë që ka ndikuar mësë shumë të si fëmi po flasë, në ndërtimin tem, ka qenë Marteni Deni, i Jack Londonit. A e ke lexu? Jo. Përve që edi cili li për është. Ndoshta a i ka ndikua si fëmi, si fëmi. Unë mendoj që vitet e fëmiris janë shumë të rëndësishme në formimin e karakterit të një njeriu. I pyta... Për di që përdeshte me që e prite ja Kantin ja Hegelin, po ata ja u kemi lonë tjereve. Jo. Kantin edhe Hegelin, kure përmendi kush, unë mendoj që aty është të ulyp një ombrell për mu më shefë. Sepse Kantin edhe Hegelin, unë kom studiu vetë filozofi, jo së në mënyrën që shduhet, për është unë e kom markë librin e Kantit me lezu, ma shumë kom lezu eseja ose kom dëgju ligjerata për Kantin, për kërë kom marë me lezu vetë, kërkohet me pas dedikim, si me thonë, tërditor, që mu marë për shumë. Hegeli kërkohet ma shumë se Kanti, Kanti më varë qka? Hegelin ma pak, po Kanti kërë kom provu, ka qenë jashtë zakonisht e fështirë. Të më thonë, është da është të në konë këtë librin me mush me formula, në kuptimin e simboleve që mu duke për me... Nisë jam e mbi të bukurën e madrëshme. Ato e këmë dhe cu, ajo është i thjeshtë dhe i bukur. Stafin e kom pytë gjeni diçka të interesante për Vlorën, edhe ata kanë mujtë me gjithë këtë foto. Nëse është e mundshme regjia. Qka ke qitë? Kjo është sepse dashuria ka shumë ngjyra praj 2021. Mu ma dhej me njerë mu kujtu ku regjetën këta, thash në fakt Vlora ka qenë e para politikane që i kanë bështet komunitetin LGBT edhe ke dalë në ato kohët kër u konë veç ecje, jo prajde. Dëmë thonë s'ka qenë para atë fare. Ka qenë...
Edhe pse është për ty e rëndësishme me mbështet këtë grup? Është shumë e rëndësishme. A stutë që hubë vota? Po më kanë thonë që keme hubë vota edhe mbështetja ime për komunitetin LGBT në Kosovë. Am ka bo cak shpesh herë të grupeve të ndryshme kështu ekstremiste. Mirë po, unë mendoj që është detyra jonë, ka qenë detyra ime atëherë, është detyra ime sot, është detyra e secilit që ka pak pushtet dhe pak audiencë që të dalë në mbështetje të dashurisë. Këtu asë nuk do të duhej bo pytje. Edhe këj problem nuk është vetëm Kosovë, se kur jetën një kohë jashtë, pasaj është që komuniteti LGBT është cak i sulmeve po thuaj se kudo. Por ajo që fare bën diferencën është mënyra se si sillet shteti, mënyra se si sillen institucionet dhe mënyra se si sillen njerëz që kanë autoritet dhe audiencë. Dhe këtu nuk po flas vetëm për politikanët, po flas edhe për këngëtar, artista. Unë do doja të shoh më shumë njerëz me ndikim, apo që shpjuthon tash influencers, unë do doja të shoh më shumë njerëz me ndikim të dalin hapur në mbështetje të dashurisë. Në fakt, unë do të shkoja edhe një hap tutje, tash e kemi debatin për ndryshimin e kodit civil, edhe ne aty duhet të bëjmë ndryshimin në mënyrë që të kryojmë hapsiren e domosdoshme që e ofron kushtetuta për unionin civil në mes të njëjtës gjini. Unë nuk shqetësohem për vota fare, kur është në pytje një kauz e drejtë, se detyra e një politikani nuk është vetëm të qeveris, por edhe të emancipuaj. Edhe ne duhet të flasim hapur. Nuk e kam asë një problem. Unë jam shumë e lumtur që këtë problem nuk e kam me printe mi. Po me këdo që më nalë në rrugë, nuk e kam asë një problem. Dashuria nuk duhet të bënë pikë pytje. Faleminderit shumë. Une është në piherave të pakta që pata emocione kur fillum, se thash, kena më përla dikur në kam e shku gjithë shka keq. Faleminderit shumë për këtë mohabet. Une sot jam një diqysh, për ata që se din, është hera parë që na përrim bashkë. E vërtit. Na kena komuniku na i herë në distancë shumë shkurt dhe na përshëndet në rrugë. Po, merdhë shumë mirë që mëjtë me bisedu pa ngrit tonin edhe mos më pajtu për ato ku s'patë më pajtu edhe me vazhdu bisedën normalisht. Faleminderit shumë, Ron. Faleminderit shumë. Natën e mirë.